s'kishe pak më same se nuk. Rri rri, diçka ti aty rri. Se po marr këtë. Se më lasi në jug. Mole, u haqë u haqë të dhabim të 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 Mă duc la peste ce am. Păi, ia cu de ce de bani. Atëherë situata e COVID-19 në Gjirokastër para qitet le të themi me numër të lartë të rastesh, të cilat janë shtuar le të themi këto 2 javët e fundit. Pra, në qoftë se do bënim një krahasim me muajin dhjetor, po thuaj se, domethënë, rastet janë dhjetëfishuar. Në raportimin javor që ne bëjmë, domethënë, si zakonisht, të paktën sot kemi 447 raste, nga 1126 persona të tamponuar, domethënë, në javë. Këta janë persona të cilët janë të infektuar dhe qëndrojnë në kushtet e shtëpisë. Sigurisht që ka disa shkaqe në këtë rast, e para është domethënë dalja e variantit Omicron, i cili është shumë i transmetueshëm dhe ka një infektueshmëri të lartë. E dyta, le të themi, kanë qenë dhe festat e fundvitit ku kontaktet e ngushta personale apo mbi popullimi i ambienteve të mbyllura, le të themi, ka qenë i madh. Kjo pak a shumë, domethënë, ka bërë që të rritet edhe numri i rasteve, të cilat, le të themi, deri tani janë rastet e nivelit të lehtë dhe mesatar. Gjithsesi, deri në këto momente Gjirokastra nuk kanë ndonjë të shtruar, domethënë, në spitalet COVID në Tiranë për forma të rënda të kësaj sëmundjeje. Në qoftë se do flisnim për nivelet e vaksinimit, sigurisht nivelet e vaksinimit janë shtuar. Dhe konkretisht të shtuar, sidomos kontingjentet të cilat kanë qenë le të themi administrata publike, ke punojësit që punojnë le të themi në njësitë e tregtimit, si dhe punojësit që punojnë le të themi në ambiente të mbyllura, në fasoneri, në ambiente të tjera biznese, të cilat le të themi kontaktet e ngushta personale le të themi apo mbi popullimi këtyre ambienteve do të përbënin risk le të themi për prapjen e kësaj sëmundjeje. I bëhet thirrje popullatës, sepse normalisht është më i rëndësishëm parandalimi se sa mjekimi, që të ruaj masat e distancimit fizik, të vendosim maska sidomos në ambiente të mbyllura, qoftë punojësit që punojnë le të themi në njësitë e tregtimit, qoftë punojësit që punojnë në administratën publike apo le të themi punojësit që punojnë në biznese të mëdha, domon ku ka përqendrime të mëdha njerëz që mbajnë maskën, masat higjienës sanitare dhe çështja më e rëndësishme është vaksinimi. Vaksinimi është një armë e fuqishme, le të themi, në parandalimin e formave të rënda të kësaj sëmundje. Sigurisht vaksinimi nuk ul infektueshmërinë, nuk ul transmetueshmërinë, por gjithsesi, domethënë, format klinike të kësaj sëmundje bëhen shumë të lehta për të kaluar dhe rrjedhimisht sëmundja ka një dekurs të lehtë. Domethënë, nëse komo përpara Covid-i shkonte deri në 14 ditë një person i vaksinuar mund ta kalojë shumë mirë, domethënë për 3-4 ditë. Por duke kaluar, domethënë kaq lehtë, domethënë nuk përbën dhe risk në fund të fundit edhe për njerëzit e tjerë rreth rrotull, qoftë në familje, qoftë në punë apo në biznese ku ka aktivitete profesionale.